Ekipi ndodhet para gjykatës penale dhe ne po lidhemi me gazetarin Furkan Saliu për të na njoftuar me zhvillimet më të reja. Furkan, çfarë po ndodh para gjykatës? Mirëdita Artan, gjykata nuk e pranoi propozimin e prokurorës speciale për masën e paraburgimit të Ismet Gurit. Pas dëgjimit, gjykata mori vendim me të cilin refuzohet propozimi për shqiptimin e masës për paraburgim dhe vendosi që ti parashtrohet masa preventive me të cilet ati ndalohet kontakti me disa personat të saktuar. Nga burime brenda gjykatës, jo oficialisht mësojmë se edhe ish ministresha e punëve të mbrendshme, Igor Danjakov, ka ndodhur brenda në dëgjim në gjykatën themelore Shkupi 1. Për tre antarë të tjerë të cilët duheshin të paraqiten sot në gjykatë, nuk kemi ndonjë informacion se a janë apo jo prezent. Para prakisht, gjykata nuk pranoj propozimin e prokurorës speciale për masën e paraburgimit për Edmond Temelkon dhe ish ministrin e transportet dhe lidhjes Mile Janakjevski, kurse sot nuk të njëjtën në gjebër edhe me Ismet Gurin dhe nuk pranoj propozimin e gjykatës speciale për masën e paraburgimit. Artan? Mirë, Furkan, faleminderit për këto informacione, ndërkohë vazhdoj me zhvillimet tjera.